22 nëntori 2013 shënon gjysmë shekullin nga vrasja e presidentit amerikan John Fitzgerald Kennedy në Dallas të Teksasit. Qyteti që ka luftuar prej një kohe të gjatë me trashëgiminë e hidhur të këtij episodi të bujshëm, organizoi një seri ceremonish zyrtare me këtë rast. Kennedy, që shërbeu më pak se 3 vjet në këtë post, është renditur jo rrallëherë si një ndër presidentët më të nderuar në historinë e kombit. Ai ishte vetëm 46 vjeç kur vdiq dhe shumë i lavdruar për fuqinë e veterinore, mënyrën se si menaxhoi krizën e raketave kubane dhe vizionin e madh të dërgimit të një njeriu në hënë. Megjithatë, shumë gjëra në mandatin e tij 1063 ditësh konsiderohen të papërfunduara. Më tepër ka mbetur fama se sa vepra e tij politike, thot New York Times. Mjaft vëzhguese shohin sot me qetësi presidencën e Kennedy-t. Ata mendojnë se në aspektin e brendshëm dhe të jashtëm politik, ai kishte nisur shumë gjëra, por nuk arriti të përfundonte. Kështu ligji për të drejtat e qytetarëve u votua vetëm në kohën e pasardhësit të vet Lyndon Johnson. Lufta fatale e Vietnamit, të cilën Kennedy e kishte përhapur shumë, ju rikthye tryezës së negociatave vetëm pak përpara vrasjes së tij. Megjithatë, ajo për të cilën shumë ekspertë bien dakord është se Kennedy i dha Amerikës shpresa të mëdha. Optimizmi dhe aftësia për të hapur vendin ndaj aventurave të reja është trashëgimia e vërtetë e tij, thot Marvin Kalb nga Instituti Brookings, një think tank me selin në Washington. Do të doja të kishim më shumë gjëra të tilla sot, shton ai. Adhuruesit e përshkruajnë si një magjistar të frymëzimit dhe simbol të ndryshimit të Amerikës. Po çfarë mbetet nga mandati i shkurtër i John Kennedy-t? Përpos krizës së Kubës, ai vetë konsideronte sukses të madh edhe në shkrimin e marrëveshjes për testet nukleare me Bashkimin Sovjetik. Mësimi që Kennedy u dha amerikanëve ishte se rrugdalje ka gjithmonë, madje edhe atëherë kur dallimet e qëndrimeve mes palëve janë të mëdha. Nga koha e tij kanë mbetur gjithashtu edhe vlerat si pjesëmarrja e qytetarëve dhe angazhimi social, në kontekstin e të cilave përmenden demonstratat për drejta qytetare, protestat kundër luftës së Vietnamit dhe së fundi lëvizja zaptoni Wall Streetin.